Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Një ditë normale sot për të dashuruarit. Do të mbizotëroj qetësia, por me financat rregohuni sa më të matur, sepse vetëm në këtë mënyrë do të mund të mbani situatën nën kontroll. Në punë, gjërat duken më mirë dhe pa probleme. Demi. Ata që janë në lidhje duhet të jenë më realistë dhe të fillojnë të pranojnë gabimet që kanë bërë dhe kanë lënduar partnerin. Në anën financiare gjendja do të stabilizuar dhe do keni oferta pune. Binjakët. Sot do të ndiheni shumë mirë dhe emocionet do jenë të mëdha. Mund të përballeni me surprizat të këndshme në anën financiare, ndërsa në dashuri çdo gjë do shkoj mirë, por me pak katërmbetje. Kujdes se çfarë thoni. Gaforia. Jo çdo gjë që ju kërkoni mund të plotësohet, dhe sidomos nga partneri juaj. Përpiquni të tregoni kujdes me buxhetin tuaj pasi gjërat duken jo fort mirë. Në punë mund të keni disa zënka të vogla. Luani. Yjet janë sërish në anën tuaj. Ata që janë në një lidhje do të përjetojnë emocione të forta, por edhe të bukura. Shumë lajme pozitive do t'ju vinë aspektin financiar dhe situata do të jetë shumë e kënaqshme. Mos keni frikë të eksploroni dhe zbuloni hobe të reja. Virgjëresha. Një ditë e durë kjo sot mja për ata që janë të dashuruar dhe së bashku. Do të jeni bashkëpunues me partnerin dhe marrëdhënia në çift do ketë mjaft përmirësime. Do të dini ti mbani nën kontroll financat. Peshorja. Ju do të jeni kryefjala e çdo gjëje sot në jetën e partnerit tuaj. Fati duket se është me ju. Pasi edhe në financa gjendja duket shumë mirë. Do të dini si të menaxhoni paratë marra. Akrepi. Do të ndiheni më mirë me partnerin tuaj. Marrëdhënia do të shkojë më së miri dhe do keni vetëm harmoni. Kujdes me menaxhimin e parave nëse dëshironi të mos hasni probleme më pas. Shigjetari. Vëmendja juaj do të jetë fokusuar tek partneri juaj dhe do përpiqeni të tregoheni sa më romantik. Do të keni një buxhet të kënaqshëm, por mësoni si ta menaxhoni atë. Puna është pika juaj më e fortë, kështu që jepni maksimumin. Britjapi. Tregoni kujdes gjatë ditës së sotme pasi mund të keni debate me partnerin tuaj. Mundohuni që të qetësoni situatën. Do të jetë pak e vështirë nga ana financiare. Do jeni shumë mirë dhe nuk do keni asnjë vështirësi. Ujori. Pak ditë ndryshe kjo e sot mja për ju, sidomos çiftet të cilët do të kenë disa mosmarrveshje. Edhe pse do të keni të ardhurat të mira, duhet të mësoni të kurseni dhe buxhetoni para tuaja. Tregoni të hapur ndaj ofertave të reja të punës. Peshqit. Një ditë mrekullueshme sot për të gjithë ata që janë në një lidhje. Partneri juaj është me fat, pasi ju do përpiqeni ta surprizoni çdo minutë me diçka të bukur dhe domethënse. Tashmë mund të investoni në atë që keni menduar pasi financat duken mjaft mirë. Horoskopi në Top Albania Radio.